Regjistrimi i popullsisë ka nisur si proces nga Agjencioni i Statistikave në gjithë Kosovën që nga data 5 e këtij muaji. Në Ferizaj, ngjashëm si në Prishtinë, ky proces realizohet suksesshëm me bashkëpunim të mirëfillt mes qytetarëve e regjistruesve, por megjithatë ka pasur edhe disa vështirësi. Kryetari i komisionit për këtë proces është nënkryetari Lulzim Aliu, i cili ka treguar se Ferizaj po dallohet nga qytetet tjera për nga numri i qytetarëve të regjistruar. Si në gjithë Kosovën, procesi i regjistrimit popullsisë ka filluar me 5 prill, ashtu siç e ka qenë edhe parapom edhe e vendosur. Procesi ka shku më mirë se sa që kom pas frikën e fillimit, për shkak organizimit jo të mirë nga ana e Agjencionit Statistikave dhe Qeverisë së Kosovës, por me gjithat me një mobilizim të komisionit dhe një angazhim pak ma i malë për me përcjell procesin e regjistrimit, procesi ka shku mirë. Sigurisht që një proces ka qirë nëseshëm, ka qirë malë, me një numër të malë të angazhumëve për me kry këtë punë, me një hamendësim të qytetarëve, rreth asaj çka kanë me deklaru e që shkanë me deklaru, i ka sfida dhe veta, po në bas takimeve që i këmë pas këto 30 ditë e kalume, me regjistruesit, me ata që janë të angazhumë për me bërë regjistrimin, edhe me mbikëqyrësit e tyre, pak a shumë i kemi evidentu, i kemi diskutu problemet që kanë dolë në teren, hutin që kanë disa prej qytetarëve, refuzimin që bojnë disa prej tyre, hamendësimi të deklarimi për qytetarë rezident dhe jo rezident, po besoj që me ta i kemi sqaru që çfar do problemi që di që del në teren, me diskutu bashkë me ne me komisionin, që na mu angazhu pastaj me mormosa kryesisht komunikimit me ata qytetarë që kanë këtë telashe, ose paracisin këtë problem, po si përfundim, dhe në ditën e sotme, mund themi që qyteti Ferizaj është i dallum në nivel të Kosovës me procesin dhe me numërin e të regjistruar. Pas Prishtinës, në bazë të analizave që kemi bërë, jemi qyteti që ka pas progres më shumë. Tash edhe këto e kam thonë edhe regjistruesve dje, po përkundër kësaj që jemi tash në proces, mund themi më së mirti në nivel Kosovës, nëse mund quhet kështu pas Prishtinës. Megjithatë ka disa probleme, disa sfida, disa paqartësi që janë shfaqur, që i kanë shfaqur edhe qytetarët, po edhe regjistruesit e qytetarëve. Sipas Aliut, qytetarët ferizajas kanë hezituar të regjistrohen për shkak të paqartësive se cilit qytet i takojnë, si shkasi zhvendosjes nga vendet të tjera në Ferizaj, disa të tjerë nuk janë deklaruar për kombësinë e fenë. Janë disa pika shumë të rëndësishme që qytetarët duhet me ditë. Deklarimi gjatë regjistrimit popullsisë është i lirë. Regjistruesi e ka obligim me lexu komplet regjistrin e pyetjeve dhe qytetarët e kanë obligim për mu përgjigje. Me po, jo, dhe në dhomë të thonët e sakta. Nuk ka të drejtë asnjë regjistrues me vendos shënime pa pëlqimin e qytetarit. Ka pas telashe, ka pas ankesa rreth deklarimet të etnisë edhe të fesë, ku disa për regjistruesve kanë plëcu, veç pse me hamendje që ti je shqiptar dhe ka shkruar shqiptar, ose ti je musliman ose katolik dhe ka bërë regjistrimin. E tash, regjistrues na paraqitën disa shqetësime të qytetarëve, po me gjithatë po besoj që kemi përmbyllë si problem gjatë diskutimit dje me regjistruesve dhe me disa ditë më përpara me mbikëqyrësa. Ajo që më duhet me thonë, tash, mjë adresu qytetarëve, është vullneti qytetarëve për më regjistru. Të radhë janë familje që kanë refuzu. Pa tha që për refuzojnë me u regjistru, i kanë dilemat që nuk janë shpjegu shumë në publik. Te deklarimi banorit cilë qytet është. Do mund të deklarimi a është qytetar rezident, a jo rezident i komunës e Ferizaj. Duhet qytetarët me posë qartë, në qoftë se ma shumë se një vetë, ka banu në Ferizaj, dhe i merë shërbimet këtu, fëmit i ka në Ferizaj, shëndetësin e shfrytëzon këtu në Ferizaj, është i obligu mu paracit si banor rezident i Ferizaj. Por kjo nuk jam muhon asë një drejt që e ka në komunën për nga vje. Atje ka të drejtën e votimit, atje ka të drejtën e përgjithjes kandidatve kur është kohë e votimit, nuk ndikon kjo regjistrim në gjendjen civile tyne, as i ndryshohet vendbanimi, as vendi i lindjes ose. Në më thonë, regjistrimi i popullatës duhet me kuptu se cilë qytetar që është statistik.
është statistikë që e përdor shteti për qëllime të planifikimeve të ndryshme strategjike. Duhet me ditë shteti, në këtë rast komuna, për shembull Ferizaj, sa qytetari ka të koncentruar në pjesën urbane, sa qytetar qysh është të bëhë shpërngulja qytetarëve nga fshatrat në qytet. Kjo ketë për shkak të planifikimit të investimeve. Nuk mund të kemi gjendin e njëjtë para 10 vitesh për shembull për një fshat po e Llogarës, për shembull në Gurrës, ku para 10 vite ka pas banorët mjaftueshëm me pas një shkollë, sot nuk ka nevojë sepse numri është shumë më i vogël sepse ata janë zhvendosur në Ferizaj. Gjerë më tash, rreth 50.000 qytetarë kanë plotësuar formularin e regjistrimit të popullsisë.